Dikun sepse kemi, dhe më thënë, u hapën ambasadat, i mori personat gjithë jashtë, rindërtoi murin, me mendjen e tij i zhduku ushtarët, generalët që kishin mbetur i ftojnë takim. Pjesën e parë i shantazhoi dhe pas shantazhit mendoi që kreu punë me ju dhe u dha fjalën. Flisi ama shantazhi ishte shumë i keq, kam pa brapa. Aty se nuk e kam kuptuar. Kjo është kronologjia. Duke bërë me gishtë, kam pa brapa, tregonte me gishtë, ai është po, domethënë që po kërkon general, reaksioni po kërkon general. Po ta dini, ta keni qartë se ne këto me radhë. Tani në debat unë i them atë që i kam thënë, ever say never dhe hiqja atë nerin nga kushtetuta që jep hegemoni Partisë Punës. E para një gjë pozitive që aty. Asnjë intelektual nuk kundërvon njëri tjetrit. Asnjë. Ja, ishin disa që punojnë në Komitet Qendror, disa që punojnë, po që të gjithë, ose me fjalë, sido Muntazi një herë që i shkëlqyer. Se Muntazi i tha, shoku Ramil tha, tani tha, kështu, po thonë që të malin me gropa e 50 gropa. A i tha, që thonë, si kur i futë o shtetë, po thonë që ka të vrarë atje, i keni varros atje, mirë, po kjo e të orientoj atë në fakt, sepse nuk e prishtë nofta nga Muntazi këtë fjalë. Me iku ajo qeshtje. Tani dalë të këti. Studentët, për njërës vërtec, e filluan në hapat e parë që në kërkesa ekonomike. Por Azem Hajdari, si që din ti, i thanë darkë, që nuk kemi përgot qaj. Nuk kemi përgot qaj, po aty kishte një kërkes. Organizat politike të rinisë. Dhe në qofë se këndjek takimin, Ramiz Darzia aludon për një organizat që ishte kriju pas luftës antifashiste. Pra, përpiqej që këtë kërkes ja u kishë meqë. Këtë ja u kishë e hoqën. Këtë e hoqën dhe kaluar të lijemi kërgimit partijë të pluralizmit vërtet politik, se këtu ishte një bashkëbisedim me ta dhe ata e bën këte. Kështu që ata në Telegram i quhen jo atë që mendon taj. Megjithatë, ai në takim, po ta veshëti, ai insistonte për këtë brasha, se që ishte një organizat që ishte kryu mas lufte, më duket me studentët të ardhur nga jashta, nuk majmë në diçka kësaj natyre, dhe tani, si të tillë mund t'ishte një, pra t'ishte në gjirin e organizatës rinis. Natyrisht ta i thonë haptas, edhe studentet, edhe Albeni Mami, edhe ata që folën, që jo, ne do kemi partin tonë, dhe do kryojmë partin tonë. Po, a e pranoj, po së mund bëhohet kjo. E pilotoj, them, jo e pranoj. Nuk e di. A mendonte tani këtu, nuk beson, po të me pyesish mua, jo. Besonte ai mendonte se do mund bënte një pluralizëm të ndryshëm nga ky. Ai mendonte se do bënte një pluralizëm të ndryshëm nga gjithë ato që kam lexuar unë dhe perceptimet që kam. Nuk e bëri dot atë pluralizëm. Pluralizmi u bë siç duhej bër, jo siç donte ai me një organizat. Patjetër që i doli pas nga kontrolli. Por qëllimi për të shkuar deri aty ishte vullneti pasër. E thot në plenum që ata kërkojnë kokën time, i thot. E ke vetë, ose në biro politika ditë në mëngjes, ose janë të këthen publikura të gjitha. U thot, jo, thot, ata kërkojnë kokën time, u thot. Kërkojnë kokën time, e këto me radhë. Kështu që ai edhe përmend, ai nuk ishte për një skenar rumun, për ta thënë atë që është, ai nuk ishte për skenar rumun. Sepse kjo e ka, të smiti. Se e kishte shembullin, jo, çështja është tash nga jashtë si e shohun edhe pak më jo i kyçur direkt sikur ju, po unë besoj që frika ka qenë këshilltari kryesor i krerëve të Partisë Punës, domethënë, sepse këtë që po e thot Bushati unë më shumë e quaj emergency landing, pra kur një avion është prish edhe pastaj vetëm më janë kënd duke kërkuar një vend ku me ateru, sepse avioni s'funksionon. Unë nuk mendoj që Ramiz Alia ka pas koherencë, plan, vizion se si me vazhdua. E ka ditë se kjo është çështje ditësh kur bjen. Sepse s'ka pas mor parasysh zhvillimet në Evropën juglindore, ka qenë pamundën që dikush me bë plane afatgjate për Shqipërinë. Ai vetëm ka qenë duke u këshilluar nga Afrika si me shpëtu kokën e vet. Ai kishte një gjë. Njëri pas tjetrit delegacione amerikane i erdhën ati. I erdhi
i erdhi Dekonsini. I erdhen 2-3 delegacione amerikane, të cilat i kërkonin 2 gjërati, të liroj të burgosurit dhe të pranoj pluralizmin. Por, do të thënë, nuk është se kishin një qëndrim të egra apo armisor, përpiqeshin ta bindnin. Them, dohon këte e kisha konstatuar, nuk le për shembull, më kërkuan mua ata. Dekonsini erdhi nga fundi i gushtit, kërkoi të më takonin, kërkoi të takohej, nuk më lan, nuk më njoftuan. Po e mora vesh që kanë kërkuar. Para ti kanë ardhur kongresmen të tjerë, nuk e dia kanë ardhur zyrtar të administratës, por kongresmen kanë ardhur. Dhe kanë ardhur 2, i di unë, a kanë ardhur tjera apo jo. Para pluralizmit? Gjatë bandjes. Po kush i rentoi zotë Berisha tek ju? Pse nga ju nisni tash që ju kërkuan takon? Njënin fare mirë nga, jo, ishin botuar. Kishte botuar Le Monde Diplomatique, pjesë të shkrimeve të mia të Ismailit edhe të Hamit Beqes, të trija. Kishte botuar pastaj Luiz Zanga, që drejtonte Europën e Lirë, kishte publikuar një broshurë me shkrimet mia të Ismailit dhe tjerë, avokatët e demokracisë në Shqipëri. Pra, kjo ishte. Por ardha e Dekonsinit veçanërisht, i cili bashkëkryesonte komitetin e Helsinkit, që ishte atë kohë shumë i rëndësishëm në Kongres, dhe disa shqiptar që ishin shumë të lidhur me Kongresin mundët për i tyre dhe me administratën, edhe ata mund ta ketë ndikuar. Mund ta ketë ndikuar sepse ata kanë ardhur, ka ardhur një sekretar kush, po Perez de Cuellar, harrot ju, Guido Di Marco, ata u bën shumë, u bën avokatët, po për qëllim të mirë. Guido Di Marco për qëllim të mirë, absolutisht ai u bën mikë dhe me ne, po ata donin pra një fjalë ndryshimet, unë nuk them se nuk i nxisnin. I nxitën në një shkallë. Megjithse, kur u themelua kjo parti, i vetmi njeri që na erdhi ishte ambasadori hungares, Ferenc Poka. Se asnjë. Edhe tek foltori e vetmi që erdhi ambasadori hungares ishte. Po. Edhe Skënderbeu dhe që janë shumë një. Edhe tek foltori e vetmi ambasadori hungares ka. Ambasadorët ishin zemëruar me dështimin e